Nikulin Doc, aty. Nënë e motër një lule. O, as ty jo ti. S'ta kam gjujt o Petrit, as një lule. Rëp, edhe Unë shtu i kam gjujt. Nështë edhe atë, edhe ajo, nuk them se s'më ka gjujt Mirushë, më ka gjujt, më ka nimu. Po më ka pre në besë në ditën më të këqija. Edhe burrat o Petrit Loku, si me kanun Lek Dukagjini, të shën fjalë, hajde më ke borxh më tako. I thu o më fal, ose nuk të fal. Por e burrat falin, se sa ata që ata që tremen nuk të falin kurrë o Petrit. Ai që Ai që të vret të fal nënë e motër, e të vret edhe të merr hak ku do e vet. Se i kena pa na Petrit se unë jam rrit rrugave me njerëz. Tani ai as të ka fal lun hile nga mrapa, pa e më takar si burr, a kupton? Semi Dubai, më fut mu femna, kalamaj prej Kosove t'ju ba buzë të hunën, edhe të më lut mu pasha Allahun, më vraft Allahu, kur qes mesazhet ka mu tërbu Shqipnia mas nesër o Petrit Loku. Ka me nxjerr bisedat e kret, edhe videt. Pasha Allahun, jam prej Kosove, thash unë unë që kën, ushtari kam vu që kë këtu mos me shku me një mu ca prej Kosove. 30 orë me makinë o Petrit Loku nga Florida me maune në Chicago. Edhe te push, Bush Halilin di than, hec ma shpejt, Bush i thot kam shu avokatin, që avokatin më shove ti Bush mu? Ore fikur, kur të shosh avokatin, do t'i japish atij 30.000 dollar sa ka kërku avokati me marrë çështjen. Jo me ma shu mu, me ba muhabet, o Petrit. Muhabet, nuk ka muhabet atë. A më ke shokër ti? A merr dhe avokati atje, më tha mu do 30.000 dollar. I thash unë, çfarë 30.000 dollar, unë jam burg, unë s'kam as kartë, as i gjë, mu më kanë marrë për zhelesh, unë s'kam as i sen. Tha, i pagun e i shoku jot. Jo, shoku si pagun. S'ke mundësi atje mos e shë, mos del të rrej këtu kam bakta. Kam bata, kam bata. S'kishte ba si zhardi, rëp të motë. Atëherë nga nervat o Petrit i thash, s'du as avokat, as i gjë. Edhe du avokat shteti edhe du kështu gjykata të heci sa më shpejt për 90 ditë dali e vërteta. O më dëno mu burgim përjetshëm, më shit vërtetën. Atëherë më vunin kështu faturë, me dal. Faturë. Po. Prit një sekund. Një sekund da Petrit. O në një, mos i ba ma Manjolës e një, ta në se nuk tha naj gja Manjola. Mos i ba Manjolës në një, se s'tha naj gja goca huj. Nuk habitem, habitem pse. Nuk foli gja goca huj. Garanci më burrë, është garanci që jep një vlerë paresh, është sa thot gjyqtari për me nejt, me u shku në gjyq mos me nejt në burg. Degja e spiunave. Normal a bishë. Degja e spiunave. Qa mi i barë. Morën qafë mua Petrit, edhe nuk mora as avokat as i gjo. Vetëm ku kanë pa këta, kanë hap derën këta çunat o bish. Kanë hap derën, rëp. Vetëm kanë hap derën aty. Rëp se për një dy orë se kam ditë herë, a jam jashtë. Që stresu kesha Petrit. Pastaj ja fika telefonin krejt. Edhe jo se ma ka borxh mu bushi, po edhe ma ka borxh sepse ka një, o Petrit Loku, kur di, mu për që ata më vjen natë se kam net me njerëz, kam harxhu ka 10.000, ka 15.000, ka 20.000 dollar, ka 3.000, ka 7.000, ka 4.000, kur kanë pas halle e gjana dhe kanë dalë të rrenë, Kanë kujtu se do ngel në burg. Ore, ore, po në burg kam ngel aty. Po mu vetëm Zoti më kanë qitë hektar. Nënë e motrës kishte ardhur kërkush Petrit Loku, as kërkush. As më pa thanë mu i gru hapi GoFund, as kam qenë të hap GoFund, as gjë, as të thënë të thirr kërkuj për asnjë gjë. Rëp të ngel që të ditë ditën e fundit. Rëp të shtëpisë them drejtët. Nxorën, o Petrit. Rëp. Nxorën o Petrit Loku. Hallall ja bën Zoti rëp të shtëpisë aty. Me nënë e motër bi shqiptar, shqiptar janë shqiptar të vërtet Petrit Loku. Rëp, për me qenë shqiptar i vërtet në emigrim je në Amerikë, ë? Është e vërtet i uze. Hajde provoje ti, hajde provoje ti. Ti Lorenz Raka, hajde provoje ti, edhe shikon ti, a je kufom, apo shkruan më në TikTok, provo ti. Ngacmoj këta çunat, po ke bole ti. Shko ngacmoj. Po ke bole, shko ti New York edhe dil me kamerë Manhattan. Je burr. Shko ti, e i fort. Unë s'jam i fort, vllai, shko ti. Po ta shin kurve, ta të marrin peng. Edhe, e unë bashkë me të, pasha familjen tret nënës, Petrit Loku me me edhe gishtat i këpus për këta, rëptë e motrën, Petrit. Isha shumë keq o Petrit atëherë. Se këta, di ditën e fundit, shofin në Petrit gjyqin. Qa ke qeshtet, nuk, nuk shofin se qa ka në, shofin qeshtet. Pastaj mbledhin provat edhe del para gjykatës. E do shikojnë se sa kanë mu dënu ata. E do shikojë që e person si ka shtesher probleme shka. E do shofi sa burra i dalin zot lek, se ka njerëz se kanë edhe lek njerëz tjerë, jo vetëm ai. E do shofin këta intriga gjithë, e do shofin çka do me thënë me përndjekin njeri, e do shofin çka do me thënë me nxi jetën dikuj, e do shofin Çka do me thënë i prish, se më kanë arrestu mu, kam emrin atje, si dole i pafajshëm, si i fajshëm, emrin ngel në polici, Petrit, a kupton? Ngel në polici, a? Normal ngel në sistem. Unë nuk e kam pas për detyrë kuj. Edhe ky tjetri thot, a je me FBI-n? Unë jam me pidhin e motrës tone, bash aty jam. Po qa FBI me më rëp shqirt? Po me qenë me FBI-n, isha të hecë në punë. Unë isha ma une, FBI-n, thot ky tjetri. Ti besoj, a ku e ke motrën ti në Gjermani? Prostitut do e kesh, të gjujt në avion ata gangsterat, ti ban si gangster. Tu kanë arrestu Donald Trump, rrët ka më mu. Tu shtrajnë për dok presidentin e kanë çuar në gjykatë, ha? E vërtet, e vërtet, shumë e vërtet. Po ka të pyesin këta, o, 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 Petrit, nuk, nuk pyesin, tani s'kanë ro ligjet o Petrit, nuk as që përpara. Nuk pyesin o Petrit. Nuk pyesin. Ky thot, a je me këto? Qa ka natë? Është martu ujku cërriku të thaj. A ka shë Petrit. Nesër do marrë ca informacione, edhe unë po them mos t'i mos t'i zënë gjumi natën, po shoh familjen. Në që se ka kun gjak, se ka gjak me mu të lëvizi venit o Petrit. Në rëp. E din vetë ata rëp. Problemi është që të, të duhet të ndërgjegjësohet një herë ajo baba i asaj gocës, goca dhe njerëzit që edhe duhet të Baba, ndërgjegjësohen që të babi shkojnë te njëna policia. ka hoxh, tjetra ka deportu nga Amerika. Të shkojnë nga të shkojnë në polici edhe të bëjnë të të thonë që kanë gënjy. Unë thash Petrit Logu, unë dhe tanën i fal sepse unë nuk merrem me femna. Petrit, i fal, o figurë, s'ka gjë janë rre, thjesht kanë me me mpru krejt bisedat kush i ka shnel, s'kam punë me ata. Fare, fare. Ato në punë vet, shkojnë atje, mbyllin punën, me edhe me punën teme merren vet. Qaj si Kanë ashtu Semi i Dubajt, është o Petrit Logu, ka këtu. Unë po them, ty mu nuk më zë gjumi më natën. Unë kam një 24 ditë, kam flet 2 ditë. Tani edhe 20 ditë do rrej për ty. Ti zgjedhe vetë. S'te kam pranu lek kurr, Kalpi Albana që janë këta, që janë këta Mirusha, e këta që i rren ti me TikToka Universa, se në Amerikë këtu në New York s'i ke rren dot, se ke mënu mi rren, po s'i ke rren dot, se janë malësor, besojnë në kryqe, nuk shiten për pare, si puna jote. Edhe rren këta TikToku që janë këta, leperushat e, ta bythqirat me TikTok Univers, mu s'më ke rren, borxh nuk të kam, As i kokër leku, as të kam pranu lek kurr, s'i kam pranu Petrit Logu kurr lek, as i gja, unë kam një qëto live me ba një gallat, më kanë gjujt do lek populli shqiptar, i kam nimu rëp të motër, no Petrit, se shto ja u kam dhanë rëp, edhe, unë jam munu me nit, me ba një gallat, me fitu edhe unë lek, s'kam fitu as i gja, vetëm faqen e zezë kam fitu, edhe, kash, ai, mos të rritë në punë të mija, vllai. Të dali një mesazh Petrit Logu, ke qenë edhe ti në video, se që, që më kanë thënë mua ata dy. Ke qenë edhe ti Petrit, dali një mesazh që i kam thënë unë dil, e shaje, ofendoje, pavarësisht jam sha me ta, ai është burrë i madh, unë jam i ri, ai nuk do merret me mu njerëz, se ta lejon kanuni o Petrit. Rëp, as gangsterat, e pyti gangster, ha, jam gatru me ta, edhe, thot, ore figurë, si ai 63 vjeç merret me ty 35 vjeç. A kupton Petrit? Nuk ta lejon as s'ka kun kun tokë zotit. Po unë s'kam drejt t'i bi në qafë atij, a kupton? Po se vjen ai duke më përndjek mu, edhe sa pedofila ka këtu nga Shqipnia, Kosova, terrorista shqiptar, që përndjekin njerëzit nëpërmjet pareve, do kenë probleme të mëdha nesër mrama Petrit Logu me shtetin amerikan, ja, pastaj me mu ditë më ditë, minutë për minutë. Në flesha ma gjumë, më vdek nana Petrit, se kam tanë qëto vite pa pa. Flesha gjumë. Edhe një falsha ku isha atë ditë burgu, mi shërroft Krishti syt. Kash. Ai le të shofi, të shaje, foto edhe prap njerëz të sha. Shani, edhe. Veni që emra, që është kë Gen, Geci, të vunë emra të fortish, a kupton? Ata nuk komentojnë të fortit, nuk merren me TikTok. As malësorët, as mirditorët s'merren me tiktoker. Nuk komentojnë ata quf, quf, quf. Mi ra në qafë, i kam ra një të fort i shumë qafë, rëp. I fort, shtu më ka thirrë nga Dubai, o moj si më ke ra në ujë ditë. I tha shumë falër, pa sha familjen o Petrit. Ata Shevel 07 Më ka marrë, më ka marrë në telefon për ditë, më tha për çdo lloj halli të kesh, më ke mu direkt tha s'ka gjë. Edhe e ngatrova unë me mesazhe i ditë, i rash në qafë, më kanë marrë në telefon në WhatsApp, burra se qesin poshtë falin. Më kanë falë edhe këta të tjerë të shoku. Edhe Bravo. Po Petrit, a dikush nuk të fal, lepojt e këta, këta quf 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 quf, ai El Çapaj i Kanadas. E një mjet, ai ka dashur me më ngatru edhe me ty o Petrit Luku. Rëp ta them bash drejt, po ta them kështu. E marr mend shumë mirë, mirë është burrë ku na futi mua ty në, në privat. Thuja Petrit Luku se je burrë, je mirditor, rëp mirditor që kanë kryshe nuk rrejnë Petrit. Pavarësisht se kanë benefitet e këqija. Kur jam futur me Mirushin me ty, jam mundu me qetësu gjaqet, për të mos ngatroj, më thotë mu Petritja do ta fut ty që të ngatrote me ty. Thuja Petrit Luku, ti je burr ta thush. E po rrena unë mi shërroft Krishti sy. A është e vërtetë a jam tu rrenë? Jo, rob të shpejt është e vërtetë me miliarda E përqind, jo vërtetë. 1%. Bravo. Do të me ngatru mu me ty, në live, ishna atje në privat, unë dola nga privati, thash E di, e di ai se ka ai e di se ka bë gabim atë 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 natë vëlla, e ka bë shumë gabim atë Po, natë. pa, a ke qan ti pra, do të me më gatru Jo. me ty, ja? Ata, a ke qan ti? A kupton? Do të me më gatru me ty. A ke Jo, qan? është e vërtetë që unë rob të shpejt, është shumë e vërtetë. Është e vërtetë çuna, në qoftë se ja kam bë një hile shnu, mi shërroft Krishti sy do çuna, një hile që e kam bë nga mbrapa, ndoshta erdhi jam gatru shtu në live. A kupton? Jam gatru shtu në live, o çuna se zhak nxet, halle tjetër, depresion, vaj lesh. Po mi bën hile nga mbrapa, tu t'ja the, ti thon Petriti foli keq, Albani foli keq, Aleksi foli keq, ky keq, nga mbrapa, po si herë më nënë e modë. Edhe ai a fut me ta, e ka bo, imagjinoj që ka bo për mua. Ë? Imagjinoj, ose një klysh është një, një pri Berati, një një shkërdhat muti që të ka majt me buk më legen, si e ka emrin ai? Si shoki që ke dal me me Mirushin ti, me armë gangster ti, me armë mrena, po unë t'erdha ke shtëpia, mori Mirushi amanet mos i gjuj, o bythshir, ë? Apo ke harru ti? Ti nga Berati gangster, qa do pish? Gangstera janë mirë ditë malësit madhe, orët karit, fusin plumin, ju të hani karin. Rëpt. Gangstera qa do pish? E, qa bene? Rëpt. Tu bon gjama makina është gangster.